ekzekutohet shqiptari teksa ishte duke darkuar me partneren e tij. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në Spanjë, ku një shqiptar është qelluar për vdekje me armë zjarri. Ngjarja ka ndodhur mbrëmjen e djeshme në një restorant në Spanjë, I quajtur The Orange Tree. Sipas mediave spanjolle, shqiptari 42 vjeçar, identiteti I cilit ende nuk është bërë I ditur, është qelluar rreth orës 21:50 të mbrëmjes, teksa ishte duke darkuar me të dashurën e tij. Dëshmitarët kanë treguar se një person me kapuç në kokë hyri në restorant, nxori një armë të vogël dhe e qelloi disa herë mbi shqiptarin dhe më pas u largua me urgjencë nga vendi I ngjarjes. Edhe pse mjekët bën gjithçka për ta shpëtuar, shqiptari I cili kishte marr 5 plumba në trup, fatkeqësisht ndroi jetë. Sipas policisë spanjolle, shqiptari ishte I njohur për efektivët dhe prej disa vitesh jetonte në provincën e Alicantes. Hetimet për zbardhjen e ngjarjes kanë filluar dhe pista kryesore është ajo e spionimit, pasi nëntorin e shkuar, 6 persona u arrestua në të njëjtën zonë për falsifikim dokumentesh, trafik droge dhe grup kriminal. Mes të arrestuarve kishte edhe shqiptar. Megjithatë, nuk është bërë me dije nëse viktima ishte pjesë e grupit apo një nga elementët që u përdor për shkatërimin e tyre. Ndërkohë që po punohet edhe për kapjen e autorit, I cili është kapur nga kamerat e sigurisë duke u larguar nga vendi I ngjarjes.